Ky serial mund ndësohet nga mbajm emrin e simbolit të cilësisë tona. Jumbo. Lumturia më e madhe është kur shoh fëmijën teksa ha ushqimin, sidomos kur ai thot: "I shishëm." Kur është i kënaqur, dhe kur ndjehet i emocionuar, ai thot: "I shishëm." Dhe kur dëshiron të bëhet i ëmbël, ai thot: "I shishëm." Shini, hot dog tona janë shumë të shishme dhe të preferuarat për voglushin tim. E realizuar me mish të përzjedhur dhe e përgatitur me shumë dashuri. Hot dog tona. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në rubrikën Jo vetëm mjalt. Përshëndetje, unë jam Enjo Hamza, jam 10 vjeç. Unë jam mami Enjo Hamzës, quhem Retinela. Unë quhem Paris dhe jam 8 vjeçë. Unë jam Joana dhe jam mami Parisit. Alex. Po mami si quhet? Unë jam Ida, mami Aleksander. Unë jam Nina dhe jam 7 vjeçë. Kurse unë jam Toni, babi Ninës dhe jam 44 vjeçë. Paris, ndjesh e sigur sot që ke mamin në krah, apo do doje të ishe më mirë vetëm dhe të provoje gjërat vetëm? Më mirë vetëm, sepse dua të rrinj një herë vetëm. Që isha vetëm. Pse nuk e do mamin në krah? E dua. Por pse do doje të ishe vetëm? Kat. Babi Toni sot do të vendos para ty disa pjata, të cilat e rikthejnë edhe atë pas në kohë, në kohën kur ishte sa ty. Je gati për të provuar ato? Pa. Më thuaj pak, çfarë shef? Më shof një lëng në një ibrik, dy mol me sheqer, lëkume që unë i njof dhe i kam shumë qef, edhe vezët me një rase dhe me një tas. Kur i shek shumë për para, cila është ajo gjë që do doje ta provoje direkt të parën? Unë them që më para ta pik të lëngu, sepse nuk e kam provuar ndonjëherë, por do e provoj, sepse kjo më tërheq më shumë. Lëkumet. Do t'i provosh dhe ti sot për herë të parë? Po. Këto janë mollë sheqeri. Ti ke provuar ndonjëherë, Alex? Jo. Po merr një herë ta provosh. Hapi gojën shumë. Jemi duke ndruar dhëmbët ashti dhe kemi hallë vërtet se mos na bie ndonjë. Të premtojnë që dhëmbin që do të bie këtu, kjo molla e karamelizuar do ta japim me veten në shtëpi. Opa! Ky është lëngu i trëndafilit. Çfarë shije mendon se ka? Mendoj se ka shijen si lëngu i oshafeve. Lëngu i trëndafilit ishte edhe një kënaqësi gjatë kohës që ti e përgatisje, dhe në kujtimet, në nostalgjinë time, mund të them që ishte lëngu më i mirë që kam pirë deri më sot në jetën time. Si të duket? Shpif. Kam nostalgji për atë kohë, po ndoshta ishte gjithë procesi që të shijonte. Fakti që ti e shifshe që ajo bëje kuqe, përditë që ndryshonte ngjyrë, që të dukej ndjeje aromën. Enjo, kishe menduar ndonjëherë se po të shtrydhesh fort petalet e trëndafilit do dilte lëng? Doli gjë? Jo. Provoj edhe një herë më fort. Doli gjë? Jo, asgjë. E kam marrë seriozisht. Më duket si ndër e vaj, jo lëng. Edhe pak, doli gjë? Asgjë. Të ra një gjëmë, më duket. Shive pak, të ra një gjëmë. Ose... Ose pak. Kujdes dëmët, si do mosëm. Aku. Këto besoj se kushtonin 5 lekë. 5 lek, po. Do më thonë, s'kanë qënë të shtrejnëta, shiteshin të shkollat. Ishte një zonjë që i shiste të kobori shkollës dhe ndo një herë i blenim, jo çdo ditë. Nuk mund të arroj edhe sot, kur dilte një zë shumë i bukur, erdi molla me sheqerka. Problemi ishte kur molla të dilte me krim brënda. E dhe.
Ishte një grip. Ku ishte? Te ajo mola tjetra. Si të duket? Shumë më mirë, po dona ti është më mirë se kjo. Aleks, e ngrën ndonjëherë llokume? Jo, edhe e di që nuk ta më pëlqej. Mbaj mend që llokumet përdoreshin atë kohë kur fejohesh e dikush ose kur martohej dikush. Kështu që edhe këtë e kam kur fejoheshin tezet. Megjithse mami imi mbante në shtëpi gjithmonë, por nuk është se i pëlqenim. Shumë mirë. Aleks, po të pëlqen më shumë detalja trëndafilit se sa shurupi trëndafilit. Po i thith lëngun kështu natyralisht. Llokumet kanë dalë nga qarkullimi, u bën ca kohë. Po më vjen mendja ai dollapi me çelçke shtëpia gjyshes, duhet rritnte me çelçe përndryshe ne të vegjlit, po t'ja gjenim anën, mendoj që i shfarosnim pa mëshirë. Më pëlqen shumë. Kur llokumet ishin në shpiton, mbaronin brenda ditës. Dhe gjithmonë thoshim i kanë ngrënë për vëllain e vogël, për Taulantin, për daja Taulantit. Enjo, e di që termi nuk është ndoshta ai i duri, po e diti që vezët rrihen. Ups. Si e imagjinon ti se rrihet veza? Me shpulla me grushta? Jo. A bravo. Kujte jo kshu. Oh. Super. Kjo nuk hidhet e gjitha, por duhet ndahen të dyja. E verdha dhe e bardha. Kështu dhe kjo lihet veç. Tani veza rrifet kështu, derisa të bëhet një shkum, që kur ta kthesh përmbys tasin, nuk bie. Pastaj i dhe qeqeri. Edhe pastaj me pak fat, kishe pak kakao në shtëpi, edhe i stonim edhe pak kakao, ke alla peqa, e bënim gjithmonë kështu. Edhe dilte një spektakël, ishte një festë vërtet, kjo s'ndodhte për ditë. Do të thonë një ngjarje e rëndësishme në aventurat tona të kuzhinës. Shpejt, e bëjmë shpejt. Kur e she vezën ashtu, të vjen të hash? Po. Kur isha e vogël, kisha shumë qejf këto vezët, dhe i lutesha mamit që të mi bënte, por ajo e kishte i qik me përtesë, e kishte edhe punë të tjera normalisht. Të ka e mirë. Të lumtë. Vetëm se s'ma merë të gjithën. Je gati? Ja dola! Mam, që po bën? E shikon që nuk bie? Paris, të vjen që të hash? Je dhe atë shumë. Cilat për tyre do i kërkosh babit që të ta bëjë në vazhdimësi në shtëpi? Mollën dhe këta. Kjo. Llokumet. Po. Ato nuk e burgatis dot, kështu që do ta blej. Tash i hedhim të verdhën. Edhe kjo do bëhet një ëmbëlsirë vërtet. Do ta provoj mami e para që do të thotë çfarë sheka.